kryesin e kuvendit, ku ndër të tjera i është kërkuar deputetëve në kuadër të turit punët për Shqipërinë, kryeministri Edi Rama ka kërkuar që të gjithë deputetët të jenë në terren. Mirë, ky është një informacion të cilën ne do të kemi mundësi që edhe më pas ta zhvillojmë edhe me kolegët tanë të cilët e ndjekin ato, por le të vijojmë me një bisedë në këtë moment, do të mbetemi tek aktualiteti politik. Me mua në studio është ish deputeti i Partisë Demokratike Aleksandër Biberaj. Mirëserë zoti Biberaj, i shkuar prej kohësh tashmë nga Parlamenti Shqiptar, por jo nga politika. Ashtu si është katadis Parlamenti, që donat e parlamenti. Jo nga Partia Demokratike. Forca juaj politike në fakt e zhvillon veprimtarinë e saj politike mes aksionit opozitar, por edhe përmes debatit në parlament, në komisione, zgjedhjet e brendshme janë të pritshme, mbledhja e Këshillit Kombëtar në qershor, mes denoncimeve, mes denoncimeve për qeverinë e larmishme është, dhe qëllimi i saj është largimi i Edi Ramës dhe ardha në pushtet. Ose ardha në pushtet është objektivi kryesor, por orderi aty është qeveria tranzitore apo qeveria teknike. Po e nisun nga ajo që fillot ju që unë kam një aktivitet politik në Partinë Demokratike që 80 dhjetori dhe natyrisht për te modestisë e konsideroj veten si ata legionaret. Legionaret gjithmonë kur kishte vendi nevojë ishin aty ishte sakrifica më e madhe. Dhe jam rikthyer në aktivitetin aktiv politik sepse vërtet Shqipëria sot është në rrezik. Është një situatë që nuk e kemi pasur gjatë 35 viteve. Dhe nuk është problemi këtu e majtë e djathtë. Ne kemi qeverisje totalisht të inkriminuar të korruptuar. Nëse korrupsioni mund na ketë shoqëruar gjatë tranzicionit, pavarësisht kush ka qeverisur, sot ka arritur nivele të jashtëzakonshme, por korrupsioni mbetet i zi sido që të jetë. Por këtu problemi më i madh sot është inkriminimi i qeverisjes dhe ikja e qytetarëve shqiptarë. Sepse këta që ikin nuk kanë për të kthyer kurrë. Dhe ne kemi mbetur, po të shkosh, ndoshta ju keni punën e tillë që nuk lëvizni jashtë Tiranës, por po të shkosh nëpër rrethe të tjera, nëpër fshatra, s'ka mbetur më këmbë njeriu dhe është e dhimbshëm, pra ky është popullim. Prandaj dhe jam rikthyer në politikën aktive në mënyrë modeste të jap kontributin tim tek Partia Demokratike, sepse kam qenë dhe mbetem i djathtë, në mënyrë që të ndryshoj ky realitet. Po, ky është Partia Socialiste pranon pushtet për 12 vitesh, ka hyrë në vitin e 13 dhe po kaq Partia Demokratike në opozit. Tani me këtë realitet të Shqipërisë ju përshkruaj zoti Biberaj, sa përgjegjësi ka Partia Demokratike? Unë kam thënë dhe them. Cila qëndron në opozit dhe në zgjedhjet e fundit nuk arriti të fitonte. Ne kemi shumë përgjegjësi, pa diskutim, sepse nëse në Shqipëri është instaluar një qeverisje kriminale, patjetër është përgjegjësia jonë, s'duhet ta kishim lejuar. Dhe natyrisht demokracia të jep të gjitha mjetet dhe metodat për të përmbysur një qeverisje, siç ndodh në gjithë botë. Në gjithë botën demokratike fiton zgjedhjet, natyrisht atje zgjedhjet janë të lira dhe të ndershme, këtu manipulohen, por ti ke gjithë mekanizmat demokratik për ta përmbysur, përfshirë këto protesta që ne po bëjmë, të cilat duhet të ishin më të fuqishme dhe me një rezultat më konkret. Sepse kemi thënë Edi Rama nuk largohet as me tollumbace, as me flamuj. Edi Rama do të largohet kur t'i rrshqas toka në këmbë, dhe ati nuk po i rrshqet toka në këmbë. Kështu që unë kam qenë dhe mbetëm. Opozita nuk po bën aq sa duhet, domethënë çfarë mund të bëj Partia Demokratike kur një ditë pas zgjedhjeve zoti Berisha, ju, Partia Demokratike, thatë që Rama i volli zgjedhjet. Që i ka vjedhësh e vërtet, por unë ka shumë vite që e kam ngritur këtë problem Këshillit Kombëtar, unë jam për radikalizim protestave. Po të kishim pyetur, po të rikthehemi pak, po të rikthehemi pak në historinë e 80 dhjetorit, natyrisht nuk gjason me sot, por ne po të rinim në auditore ose në biblioteka, aty është vendi studentëve ose në ambiente sportive, rrezik do ishte akoma një regjim. Por ne u ngritëm pikërisht për ta përmbysur atë regjim. Kështu që ka qenë, është tejkaluar momenti për ta përmbysur, sepse kjo nuk është qeverisje legjitime. Ky është një regjim kriminal. Shifni çfarë bëjnë me pronat e shqiptarëve. Nuk po lënë gjë pa vjedhur, me tokë, me ujë, me ajër, me kullota, me pyje, gjithçka po vjedhin, me hapësirën, gjithçka po vjedhin. Dhe ne nuk jemi të zot për t'i ndaluar, jo vetëm si Partia Demokratike Opozit, por edhe si popull. Por as e gjykoj as e paragjykoj. Populli parësi nemi popull, dihet kjo punë, ka treguar historia, por opozita duhet ishte shumë më e fortë, shumë më e konsoliduar, dhe kur dalin protestat të rrim në shesh.
të bllokojnë porte, aeroporte, universitetet, shkollat e mesme, gjithçka me përjashtim të shërbimeve bazike, gjithçka të bllokohet. Nuk ndodhi çka. Sepse përndryshe nuk largohet. Sepse edhe zoti Berisha dhe kolegët të tjerë tuaj në këtë bisedë thonë që ne po i shohim të gjitha mundësitë dhe po bërse po kalon koha, po ikin vitet. Avash, do shkojmë te drejta saj. Për mua jemi shumë vonë. Natyrisht nuk kam pjesë e leadershipit të Partisë Demokratike vendimare, sa mandaj kombëtar, jap mendimet e mia, edhe me doktorët, me kolegë tjerë, por për mua duhet radikalizimi protesta. Jo sot, dje. Jemi shumë vonë. Sepse do të vi zgjedhjet lokale dhe është e turpshme kur shikon drejtues të Partisë Socialiste, të grupit strukturë kriminal, të Rilindës, se s'është më Partisë, thonë do i fitojmë gjitha bashkitë. Kupton ti çfarë mentaliteti psikologjie 2026? Po e kanë vendosur sepse me banda, me kriminal, me miliarda euro që cirkulojnë në muj, patjetër ata mund të fitojnë gjithçka. Por ne duhet të jemi në frekuencë tjetër, po të flas gjuhë gjinjerike pune për të përmbysur ata nga pushteti. Çfarë ndodh me radikalizim të protestave? Kemi parë dhe në Serbi, 1 milion serb kanë dalë. Aleksandar Vučić vazhdon të jetë në pushtet. Aleksandar Vučić ka ndruar disa qeveri, megjithatë ai vazhdon të jetë pushtet, patjetër që i ka dobësuar pozitat e tij, por duhet të ishin edhe atje duhet të ishin me rezultat. Duke qenë inxhinier, unë jam i orientuar drejt rezultatit, duhet rezultat konkret. Sepse teoria mbaron një ditë, njerëzit lodhen. Edhe këtu. U takoj qytetarë që vinë nga gjithë Shqipëria. Ja bërë protesta, por kanë qenë protesta Basha, me gaz lotësiellës, me mjetet të tjera si kurse i kemi parë, përplasje me forcat e policisë. Bruna, si përmbysen qeverit? Nuk përmbysen qeverit e precis me tollubace edhe me lule. Po me dhunë? Jo, dhunë... Do të radikalizim, çfarë nënkuptoni ju radikalizim? Bllokim të gjithçka. Dhuna është tjetër gjë, nuk është asnjë qytetar sot viti 2026 për dhunë, se nuk kemi atë luks, por radikalizim të bllokosh gjithçka. Natyrisht nuk ka fare të krahasuar Shqipëria do të njëshme me 2026, por do të njëshme bllokuar gjithçka që qeveria e dal nga zgjedhjet e 31 marsit, që ishin zgjedhjet e para pluraliste, dha dorëheqje dhe u shku pastaj një qeveri koalicioni dhe pastaj zgjedhjet e 22 marsit. Ju thoni që duhet ishte bërë që vitin e kaluar, nuk po. Ore duhet ishte bërë që kur se më kujtove 10 protestat e Lulzim Bashës, po quajmë se Lulzimi ishte kryetar. Unë kam qenë gjithë ato proteste, edhe me Lulzimin, edhe me doktor Bishën, me gjithë tjerë. Dhe i kam kërkuar edhe aty aksion. Sepse unë e di çfarë frikacaku është Edi Rama. Ky largohet sekond, po duhet treguar frika këtij, se po vazhdove ti bëj shëtitjen edhe ktheu në shtëpi, s'ke arrit asnjë gjë, dhe ne nuk po arrim asnjë gjë, kjo është e vërteta. Radikalizimi është që ai të mos jeti qetë as në avion, as në shtëpi, as zy, as kërkum. Kaq. Dhe ne dim ç'do thot radikalizim, të bllokosh gjithçka. Kjo strategji nuk po bëhet sepse leadership është i paaft. Apo leadershipi i Partisë Demokratike, apo sepse qytetarët, populli shqiptar është i lodhur nga protesta dhe nuk e ndjek. Bruna, të them diçka, ne kemi proteste me 17. Po. Unë kam kontakte me qytetarë, patjetër. Po. Në qoftë se ne do ta kishim seriozisht me 17 për ta rrezuar Edi Ramën, me 17 do kishte aq shumë qytetarë në shesh, por nuk kthehemi në shtëpi pa rrezuar Edi Ramën. Me çdo mjet dhe metodë demokratike. Çdo kombi civilizuar bën këtë. Është bërë shumë debat për një deklaratë të Marta Kroos, apo i keni ndjekur debatin? Pjesësisht ka të drejtë. Ne jemi popull që jemi rritur me korrupsion. Flas brezi dhe gjenerata pas vjet. Ne pranojmë. Sepse korrupsioni ka dy anë. Ka pushtetin që e merr dhe biznesin qytetarin që jep. Pra, qytetarë shqiptarë sot, për arsye objektive subjektive nuk ka rëndësi, por shkojnë në spital, ke qenë në spital. Po sigurisht. Ke paguar, besoj. Pa diskutim. Ore nuk të hapet dera pas pagove. 2.000 lekë vjetë që atje, 500 atje, 10 atje, 10 atje, 50 etj. Ajo nuk e ka pas edhe aq keq. Megjithatë as i gjykues si pra gjykues atë deklaratë, se nuk na vje as i gjë keq nga deklaratë e Marta Kroos ose kujdo qoftë. Ne jemi këta që jemi. Nëse qytetarë shqiptarë njoftohen që me dash 17 Edi Rama përmbyset, patjetër do ketë i pjesëmarrje të jashtëzakonshme, edhe ai do të përmbyset. Do të përmbyset, po ta bësh situatën, ta destabilizosh pa diskutim, nuk ka rrugë tjetër. Stabilokraci që vdesin për një mort me bandit, me kriminal, është të mëshme, i pa imagjinueshme. Në Shqipëri pastrohen rreth 1.5 deri në 2 miliardë euro në muaj. Po ta shumëzosh me 12, sa shkon shifra? Atje te kalon GDP-n. Ti ke nxjerr gjithë institucionet jashtë loja. Të gjitha vendet marrin masa tash në kushtet e krizës.
Zotria që është atje kryeministër thotë po të kaloj çmimi kaq, të kaloj çmimi aq. Sepse ne kemi monopolet e tregut hidrokarburëve. Pra, kemi kompani që janë shumë pak, që kanë tregun e shumicës dhe tregun e pakicës, që nuk ndodhen as i vend botë, janë tregje të ndara. Ti zotëri ke tregu shumicës, tregu e pakicës do ta liberalizosh. Që mos futemi te ekonomia se aty kemi për të thënë shumë gjëra. As nuk rriten pagat, as nuk rriten pensionet, as ka asnjë lloj indeksimi. Jemi të pambrojtur se kemi ushqimet më të tmerrshme në botë, ku as ekziston. Ne ka 35 vite që nuk e dim çfarë konsumojmë. Pse përse smurën shqiptar? Po normal. Ndotja është e tmerrshme. Qeverisë vendore qendrore s'ke. Kolegu juaj zoti Sula është në krye të inspektoriatit. Po nuk ka rëndësi se çfarë do bëj dash Sula atje prej 24 orë, nuk e lidh me emra, e lidh me sistemin. Është një sistem kokë këmbë i korruptuar. Mirë, ai mund të jetë kështu, fani Gjoksi to nuk ka asnjë problemi. Mirë, zoti Biberaj, por situata është e tillë. Skeptikët thonë që situata nuk ndryshon dhe fiton Edi Rama sepse përballë ka Sali Berishën, një figurë e konsumuar i cili nuk mund ta sjellë Partinë Demokratike në pushtet. Sa qëndron kjo? Unë kam thënë doktori do marr besoj vendime të dura në kohën e dur. Kjo është hipotezë që diskutohet edhe në për ambientet politike, në ambientet mediatike dhe në opinionin publik. Gjykoj që doktori në momentin e dur e përsis do të marrë vendimet e dura. Natyrisht ne kemi qeduar shumë për demokracinë e brendshme të partive politike, edhe në Partinë Demokratike, Partia Socialiste se ekziston fare dihet ai mohabet, dhe në zgjedhjet politike. Pra ne nuk kemi garë brenda partive dhe nuk kemi edhe garë në nivel kombëtar sepse zgjedhjet manipulohen dhe vidhen. Ky është problem shumë i madh. Për Partinë Demokratike do ketë garë në 23 prill? 23 maj më duket sigur. Po. Jo, s'ka problem. Gjithsesi. Duket zgjedhja kryetarit është me 23 maj dhe kuvendi me 6. Jo, nuk ka problem. Duhet ketë garë, me që do të shohim, duhet ketë garë. Duhet ketë disa kandidatë, duhet ketë garë. Për shembull, do duhet të lejohen Ervin Saliani? Unë kam thënë opinionin tim. Alesia Balliu, të cilat janë përjashtuar në fakt zonja Balliu, apo Evi Kokalari që e kanë shpallur. Po të kisha vendimmarrje, u do të isha që kushdo që plotëson kushtet kritele të futet garë. Unë kam qenë dhe mbete bithar i garës. Se gjithë në arsye që unë jam ngretur 80 orë, ka qenë pikërisht gara, sepse në komunizëm ne s'kishim garë. Në përgjithësi nuk ishte gara, se ishte sistem monist. Por ishte gjysma e Europës në atë kohë. Kurse sot të kthehesh në metoda moniste, në vitin 2026 është krejt e papranueshme. Unë kam qenë dhe mbetëm për garë. Dhe një nga arsyet që edhe Partia Demokratike është në këtë pozitë, por edhe politika shqiptare, edhe shurja e Partisë Socialiste ka ardhur sepse me ndryshimet kushtetuese të vitit 2008 u zhduk gara, ne nuk kemi garë. S'kemi garë për kryetar bashkisë, nuk kemi garë flas brenda partive, s'kemi garë për deputet brenda partive dhe në nivel të përgjithshëm nuk kemi garë edhe për deputet. Partia Demokratike zhvillon primaret. Do thonë që ne jemi vetëm një parti që zhvillojmë primare dhe ka proces të mirëfillt. Primaret kanë qenë pjesë e primareve, por mua kanë pasur shumë tëmeta, shumë defekte, shumë magësi. Ne kemi pas garë dega 2010 ndoshta, pastaj në përgjithësi trendi i garëve ka shkuar në zeros, për të vërtetë. Gara të vërteta, jo gara të sajuara se. Është problemi politikës shqiptare në tërësi. Është problemi politikë shqiptare. Po të shikosh ndryshimet kushtetuese të 2008-s, që u bën një akord mes PD-s dhe PS-s, unë kam qenë kundër atij akordi, kundër atyre ndryshimeve kushtetuese, e bën Edi Ramën, e bën mbret të partia vet. Ai zhduku gjithë socialistët. Përfshi LMN e shumë autoritete, personalitete. E njëjta gjë ndodhi gjatë kohës që Lulzim Basha drejtonte Partinë Demokratike, sepse deshe Partia Demokratike, Partia Socialiste kanë predominuar jetën politike të 35 vite dhe dashje pa dashje kanë kopjuar njëra tjetrën. Po njëjtën gjë tani dhe Sali Berisha? Po përjashton një sër demokrat. Nuk kam qenë dhe s'jam dakord me përjashtimet. Për mua antarësia një parti, përfshirë Partia Demokratike është Bashkim Vullnet, është njerëzit bashkohen me vullnet dhe largohen po me vullnet lirë. Nuk s'kam qenë asnjëherë dakord për përjashtimet. Unë jam për garë, ndodhin, për mua është gabim. Mirë, zoti Bibera, ju thatë që kam besim se Sali Berisha në kohën e dur do të marrë vendimet e duhura. Nëse zoti Berisha, pavarësisht asaj se çfarë përfaqëson dhe çfarë i ka dhënë Partisë Demokratike dhe politikës shqiptare, sa kohë nuk e ka sjell Partinë Demokratike në pushtet, duhet kandidojë sërish? Kandidimi është e drejtë e gjithë secilit brenda. Dhe e vendos vetë doktori. Ne nuk e dim se çfarë zhvillimi do ketë deri në datën 23 maj, por ky është i vendimi i tij.
Natyrisht unë e thash dhe po partia nuk është vetëm e zotit Berisha. Jo, patjetër, ne jemi gjithë aksionerë atë parti. Secili prej nesh ka aksionet e veta, pa diskutim. Po, që kanë themeluesit dhe gjithë ata që kanë ardhur Partitë Demokratike kanë kontributet e tyre. Është i shoqëria aksionerë, secili ka kontributet e veta, aty doktori ka aksionet më të mëdha, pa diskutim. Për arsye të historisë, kontributeve, të pushtetit që ka pasur, po. Kështu që le të presim datën 23 maj, po e përsëris jam për garë. Jam për garë, vetëm gara neve na çon përpara dhe hap dyrë, hap rrugë që ne të rikthehemi në pushtet. Se sido që të vijë zhvillimi në Shqipëri, edhe nëse nesër ne erëzojmë Edi Ramën, ose faktor të tjerë mund të jenë që ndikojnë erëzimin e qeverisë, ne do shkojmë në zgjedhje dhe zgjedhjet fitohen me staf, fitohen me elitë, zgjedhjet fitohen me elitë. Zgjedhjet fitohen me përfaqësim, se djatha këtë ka, diferenca mes djathës dhe të majtës është djatha bazohet te individi. Prandaj djatha gjithmonë ka shumë hemoragji, shumë përçarje, sepse duke qenë personalitete që vijnë nga fusha të ndryshme, të jetës, të shkencës, biznesit, kulturës, artit, sportit e tjerë, nuk mund të bashkëjetojnë me njëri tjetrin, për sa kohë shohin person që mungon garë. Majta pastaj janë në rresht, kurse ne jemi më ballor. Por gjithsesi, Partia Demokratike duhet hapet, duhet ftojë personalitete, autoritete, duke respektuar kontributet e gjithë atyre që janë. Se të bësh 12 vite opozitë në Shqipëri është shumë e vështirë. Por kemi edhe pjesë ndoshta aty të leadershipit që janë saturuar me këtë modelin e pushtetarit në opozitë dhe ju pëlqen. Nuk jam me këtë model. Sepse ne nuk duhet mendojmë as për 40 mandata, as për 50. Ne duhet mendojmë për Shqipëri dhe shqiptare, sepse je parti kryesore në Shqipëri. Flas dy partitë kryesore, Partia Demokratike, Partia Socialiste. Bibereu thotë që europianët kaq shumë e duan këtë stabilokracinë në një vend. Ky është interesi i tyre Europës. Do të jetë stabil. Europianët, ju dini kam punuar në nivel më të lartë të politikës europiane. Dhe kam punuar me gjithë leadershipin europian. Po çfarë lloj stabilokracie? Amerikanët sidomos, por edhe europianët shkojnë me të fortin. Ata nuk e shohin që jemi të fortë akoma. Sepse po e panë që jemi të fortë, pra në qoftë se protesta datës 17 do të ishte radikale dhe do të çonin largimin e Edi Ramës, ata do t'i kishe ditën tjetër në mes në zyrën e saliberistë të Partia Demokratike. Europianët janë me më të fortë. Një thatë që amerikanë sidomos, por edhe europianët. Që në Shqipëri pastrohen miliarda lekë. Euro. Po, euro lek tani janë. Okej, dakor. Jo, euro i ka rënë vlera në raport me lekun, pikërisht për arsye të këtyre parave. Si e shohin europianët këtë? Europianët as nuk e vrasin mendjen se çfarë ndodh në Shqipëri as amerikanët. Ne për Europën dhe për Amerikën jemi një fshat i humbur në fund botës. Që si prishim puna askuj. Dhe thonë atje ka jagallar, atje ka i beçi që të diam, le të bëj çfarë dojmë atë. Për sa kohë ne rrim si delet e Perëndis, ama nëse ti ngrihesh pastaj, është punë tjetër. Po jeni ngritur pas protestë. Dakor, protestat tona i kanë pasqyruar mediat deri në këtë nivel. Patjetër, ajo që pasqyrohet nga media shkon edhe nga kancelarit. Po, pikërisht, pa diskutim. Dhe kancelarit. Por nuk ka pas rezultat konkret. Se ne ka vite që kërkojmë Rama ik. Ai sikën vet. Rama duhet rrëzuar. Figurativisht duhet të rrejë zvarr. Që ti nga pushteti, si nga pushteti. Se tash është i kapur edhe nga krimi. Dhe unë nuk po flas politikisht, po flas si qytetar i këtij vendi. Ne dim që Edi Rama nuk është i lirë për dhondorheqje. Ai është komplet i kapur nga krimi, nuk të lejon krimi. Nuk të lejon krimi. Sepse gjithë to para nga po hyn në Shqipëri, nga po vijnë, ku do shkojnë? I ke gjithë kullat, i ke bosh. Dhe këtë thonë gjithë raportet ndërkombëtare, që këtu pastrohen para në shifra të frikshme. Dhe Shqipëria sot mund të jetë në vend të tranzitit të trafikut të drogave të rënda që furnizojnë gjithë Europën. Por ne duhet arëzojmë Edi Ramën. Nuk do arëzojnë as Amerikanës, do ta marrin si Maduro, as Europianë, ne duhet arëzojmë. Atëherë hajde midhemi me 17, i madh dhe i vogël, nga Tropoja në Kunispol, midhemi në Tiranë dhe nuk ikim pa arëzuar Edi Ramën. Ai ikim vetë pastaj se është fikacak dhe ai di çka ka bërë. Di çka bëre këto. Jo vetëm këtu, por edhe në bashki. Se ka dhe i problem tjetër, por që s'është ndoshta momenti as vendi për të hapur. Ai duhet të ishte bërë kur kryeminist. Ai ka qenë kokë këmbi i korruptuar në Bashkinë e Tiranës, por e kemi lejuar ne. Se i kishte gjithë mekanizmat. Kemi lejuar ne. Apo se shu, pushtetin nga 2005 a 2013 e kemi pasur ne. Ka pas prokuri, ka pas gjykata, ka pas KLSH, e kemi toleruar se kemi menduar që ky ndoshta do të ishte varianti mirë
kundër Fatoslanës. Pra, këto lërat politike në Shqipëri kanë kushtuar shumë këtij vendi, për jetë vërtetës. Zoti Biberaj, flasim pak edhe për zgjedhjet lokale, meqense është sfida e radhës, është gara e radhës ku partia juaj do të përballet me partinë e Edi Ramës, i cili e ka shpallur objektivin e tij, e gjithë 100%, po i gjithë pushteti sovjetëve. Kandidatët Jo Roz, ma vi. Gjyra e krimit, po. Ogerta Manasiliu, edhe pse në garë tashmë shfutur dhe zoti Braçe. Ndërkaq, Partia Demokratike ende nuk ka një emër, por me çfarë është deklaruar nga zoti Berisha, do zgjidhet një tjetër kandidaturë, duke hequr më njan Florian Binajin. Florian Bina është një aktor i nderuar, por nuk ka lidhje me politikën. Unë nuk e mora vesh përse u mbështet, dhe duhet të elaboroj një... Publikisht u mbështet. Dëshiroj të elaboroj një tezë, e cila nuk më pëlqej fare, e kam dëgjuar edhe nga drejtues Partisë Demokratike, nga eksponent. Nuk mund të jetë kandidati për Bashkinë e Tiranës i partiçkave të vogla, s'ka shanse. Partitë e vogla janë partitë vogla, kandidati i Tiranës duhet të jetë i Partisë Demokratike. Sepse historia që unë nxjerrë kandidat, le të mbas zgjedhje, do t'ja faturoj, siç mund të ishte ndoshta historia me Florian Bina, nuk qëndron. Partia Demokratike është parti elektorale për të fituar zgjedhjet, jo vetëm Tiranën. Tiranë, Durrës, Elbasan, Shkodër, Korçë, Vlorë do të jenë kandidat Partisë Demokratike. Sepse ne kemi rezultatet e fundit, partitë e vogla janë inekzistente. Unë i respektoj shumë, pa diskutim, por nuk... Zoti Binaj nuk është asnjë parti të vogël. Dakord. Po që mori mbështetjen e tyre. Po mori mbështetjen në Tryezë. U votu gjë për zotin, pra nuk ka marrë mbështetjen në Tryezë. Partia Demokratike duhet të futet në një proces konsultimi me gjithë faktorët, flas brenda Partisë Demokratike, antarë simpatizantë Partisë Demokratike, për të zgjedhur kandidat më të mirë. Sepse ne nëse flas në mënyrë hipotetike, nëse nuk rrezohet Edi Rama për zgjedhje lokale, nuk krijohet një qeveri teknike, ne nuk fitojmë zgjedhjet përgjithshme, po sfitojmë Bashkinë e Tiranës. Pa diskutim. Bashkia e Tiranës është një test i rëndësishëm. Patjetër test i rëndësishëm. Shikoj si ka blinduar Edi Rama. Çdo lagje, po them çdo njësi me nga 3. Ministra, deputet. Edhe sot kishte porosia, dilni në terren. Kështu që ne duhet të gjejmë kandidat më të mirë, i cili automatikisht duhet të jetë i Partisë Demokratike, figura më përbashkuese. Jeni pak vonë në këtë drejtim, zoti Bibera, Edi Rama në porosi. Jo, për mua jemi shumë vonë. Unë pakte ka një 20 vite që e kam diskutuar edhe në kryesinë e Këshillit Kombëtar, kandidati kur je në opozitë për bashkinë më të madhe duhet të jetë 1 vit përpara. Dhe historia e doktrina politike një raste, po them in extremis, janë 2-3 raste, që ka dalë një qytetar, ka dalë 1 vit përpara ose 2 vite, kandidat për një bashki kur kandidati zyrtar ose kryetari i bashkisë kishte 2-3 mandate, konsideroi i parëzueshëm. Ka punuar edhe ka rrezuar. Janë në Francë, janë në Gjermani, janë në SBA. Edhe New Yorku është rast, po nuk ja vlen të mihemi New Yorkun se kemi New Yorkun tonë tu. Kështu që jemi vonë, por unë prapë mendoj që ne duhet të mbështesim një kandidat që të jetë pa diskutim i Partisë Demokratike dhe të jetë një figurë që mbledh vota, figurë popullore që e duan qytetarët e Tiranës. Keni një emër? Ju vjen ndonjë emër? Jo, nuk është se ka emra, ditem që ka kandidat shumë të mirë. Edhe diçka e fundit, e bën interesante garën emri Erion Braçës? Kundërshtare keni? Jo, unë Erion e kam... I përkisin asaj periude? Unë Erion e kam kundërshtar politik, po e respektoj si socialist. Pra, Erion është në socialistët e pak që kam mbetur në atë parti. Dhe ndjenin time nuk ka lidhje as me krimin, as me korrupsionin. Ne kemi qenë Komision të Ekonomisë dhe Financave dhe kemi pasi bashkëpunim shumë mirë. Erion është deputet shumë punëtor dhe lexote. Sepse deputet sot s'lexojnë as ligje, as projekt ligje, as kushtetuta, as në përgjithësi, po them se mund t'i fus të gjithë në një thes, sepse niveli i parlamentit ka rënë poshtë nivelit mesatar të popullsisë. Kështu që si socialist do gjykoja, është kandidaturë e mirë dhe leti, siç e ka thënë edhe vet, leti nënshtrohet procesit votimit. Edhe Ogerta, edhe Erioni mund të ketë të tjerë. Por këto emrime që Edi nxjerr nga xhepi se kështu ka bërë atë parti, se s'është më parti, mendoj që e dëmtojnë atë pak demokraci që mund të ketë mbetur në atë sekt. Ju falenderoj shumë zoti Bibera, ishte kënaqësi. Faleminderit, ishte kënaqësi për mua. Një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.